Un po luftoj krimin që rënon zonat veriore dhe tashmë kemi mbyllur 18 rrugë ilegale nga Kosova për në Serbi. Shprehur kështu kryeministri Albin Kurti në një intervistë televizive. Nëse dikush priste që unë të bëhesha kryeminist dhe që ato rrugë të paligjshme do të vazhdonin, atëherë nuk më njihnin vërtet. Mësoj të këthen Kurti mëtej. Kreu i qeverisë tha se bashkëpunimi nëpërmjet vendeve të BE-s dhe Serbisë të mos vinë në kurrizë të demokracisë në vend ose të sigurisë në Ballkanin Perëndimor. Kurti tha mëtej se Franca dhe Gjermania duhet t'ia bëjnë të qartë Beogradit se bashkëpunimi ekonomik nuk do të thotë të japësh një çek të bardhë për të shkelur të drejtat e njerëzit, për të ngacmuar fqinjet dhe për të manipuluar zgjedhjet. Kosova është gjetur nën kritikat e diplomacisë perëndimore, të cilësuara si veprime të njanshme dhe të pabashkërenduara në veri, ku autoritetet mbyllën komunat paralele serbe, të emëruara nga Beogradi, të cilat Prishtina e cilësonte si të paligjshme.